Seanca ka filluar. Seanca ka filluar këtu në gjykatën e posaçme prej orës 11, ku tashmë janë avokatët mbrojtës të ish-kryeministit Berisha që po bëjnë argumentat dhe parashtrimet e tyre për të kundështuar kërkesën e prokurorisë së posaçme që i ka kërkuar gjyqtares Jelena Gjoka ashpërsimin e masës sigurisë për ish-kryeministin Berisha nga ajo detyrimin për të paraqitur në arrest shtëpiak. Janë vetë dy avokatët, Sokol Mëngjesi dhe Genz Gjokuta, që po bëjnë parashtrimet e tyre për balë gjyqtares Jelena Gjoka, ku këta të fundit në fakt kanë kërkuar që fillimisht mos ketë asnjë masë sigurie ndaj ish-kryeministit Berisha, me argumentin se ai nuk është i përfshirë në akuzën të cilën pretendon për grupin posaçme, siç është ajo e korrupsionit pasiv në lidhje me nxjerrjen e disa akteve nënligjore për të favorizuar dhëndrin e tij Amar Maltezi, që përfaqësonte disa familje për që përfaqësonin apo që do përfitonin pronë në ish kompleksin Partizani. Sikur e përmenda, seanca ka nisur për rreth 1 orë 5 minuta tashmë dhe do të jetë gjyqtari Jelena Gjoka që pritet të vendosë në rast se do pranoj kërkesën e prokurorisë që ka kërkuar caktimin e masës arrest shtëpiak për ish kryeministin Berisha dhe në të njëjtën kohë vendosjen në mbikëqyrje policore, pra do të jenë efektiv të policisë së shtetit sipas kërkesës së prokurorisë që do të qëndrojnë pranë banesës së ish-kryeministit Berisha për sa kohë ai do të jetë në hetim për dosjen Partizani dhe në të njëjtën kohë prokuroria ka kërkuar që Berisha të mos ketë asnjë komunikim me persona të tjerë përveç familjarëve të tij që do të ndodhen në banesë njësoj me të për në kohën kur ai do të vuajë masën e arrestit shtëpiak. Do të shohim zhvillimin, po themi, të seancës gjyqësore, pasi kjo seancë është duke zhvilluar me dyert të mbyllura, me prezencë të vetëm palëve, prokurorët nga një radhë dhe nga ana tjetër avokatën mbrojtës të ish-kryeministit Berisha. Ndërkohë, Mark, po para të njëjtës gjyqtare, shkëlzen Berisha shtirur sot në SPAK që të dëshmojë lidhur me tragjedinë e Gërdecit. Ka patur ndonjë deklaratë se çfarë ka thënë ai në këtë seancë? Sigurisht, në orën 9 ditës së sotme në gjykatën e posaçme ishte thirrur për të dhënë sqarime në cilësinë e dëshmitarit Shkërzen Berisha, djali i ish-kryeministit Berisha, ku ky i fundit fillimisht ka folur në lidhje me njohjet që ka patur me ish-ministrin e drejtësisë së kohës Aldo Bumçi dhe takimet që ka patur me këtë të fundit në ministri, në ministrin e drejtësisë së kohës, ku sipas Shkërzen Berishës kanë qenë takime miqësore dhe në asnjë moment ai nuk ka ndikuar apo nuk ka ndryrë apo nuk ka marrë informacion se ai takon një relacion që përgatiste në atë kohë Ministria e Drejtësisë në lidhje me mënyrën se si do të ngrihe fabrika e demontimit të armëve në Gërdec. Të njëjtën përgjigje në fakt Shkëzim Berisha dha edhe sa i takon njojeve me Fatmir Mediun, ku për këtë të fundit, edhe pse ka pranuar se ka patur njoje dhe marrëdhënie miqësore dhe shoqërore, është prehur se nuk ka patur në asnjë takim të zhvilluar prej tij për të diskutuar në lidhje me mënyrën se si do të ngrihe fabrika e demontimit të armëve në Gërdec. Më pas Shkëzim Berisha dha sqarime edhe në lidhje me telefonatat apo me kontaktet që ka patur me Mjail Diliorgjin, me këtë të fundit në fakt që kishte edhe fabrikën apo ishte përfaqësuesi i fabrikës së demontimit të armëve në Gërdec, ku si pas Shkërzim Berishës, njoja ka qënë për shkak se një klient i ti, pra në kohën që a i mbronte një klient apo përfajson të një klient, kërkonte që të blinte një objekt në kompleksin në pronësi të Deliorgjit dhe këtu ka nisur e gjithë njoja. Por më pas, prokurorie postashme, prokurori Klodian Brau i vuri në dispozicion 24 telefonatat të zhvilluara mes Shkërzim Berishës dhe Deliorgjit, ku i kërkoj, po themi, për periudhën nga shkurti 2008-ës deri në mars të 2015-ës, ditë në të cilën ndodhi dhe shpërthimi i Gërdecit, ku Shkërzim Berisha u shpreh se ka patur komunikime, por komunikimet kanë qenë për shkak se një familjar i tij, pra buri i tezës së Shkërzim Berishës, punonte në fabrikën e demontimit të armëve në Gërdec dhe atje ka humbur jetën. Por sipas Shkërzim Berishës, kanë qenë pikërisht familjarët e këtij të fundit që i kanë kërkuar në atë kohë që të kërkonte informacion dhe i vetmi person që ai mund të merrte informacion sipas Shkërzim Berishës ka qenë Deli Jorgji, me të cilin ka patur edhe këto telefonata të shpeshta. Nga ana tjetër, ka patur edhe 4 telefonata me ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu, por sipas Shkërzim Berishës telefonatat kanë qenë për shkak të një të afërmi të tij që kishte probleme shëndetësore dhe ka komunikuar për të si duket për të këshilluar me Mediun në atë kohë. Të gjitha këto seanca, më pas seanca përfundoi për shkak se dy dëshmitarë të tjerë refuzuan të jepnin sqarime, për sa kohë këta dy të fundit në fakt janë dënuar me herët me akuzën e shpërdorimit detyrës dhe kishin mundësinë që të shmangnin pyetjet përballë prokurorisë dhe gjykatës në lidhje me hetimet që janë nisur apo me procesin gjyqësor që po mbahet ndaj ish-ministrit të mbrojtjes Fatmir Mediu.
Të falenderoj Malvia për të gjithë raportimin e drejtë për drejtë.